Sa kalori ka e mujtë me harxhu për vetëm 10 minuta? Përshëndetje K-Mob Family, Shqipet 07 është shoutoutin këtë video, kështu që faleminderit që ke komentu i parë. Nëse do të mu zgjidh shoutout videon tjetër, futja një koment i parë të çka video, mos e bat më. Hajde, po të presmi. Edhe më family, like, subscribe, edhe nëse do që me buzëqesh sa ma bukur edhe do më të vizlu, shkoni te Matina Dental Clinic që gjenden në rrugën Petar Matgjënkov të Dr. Sadria. Veç juve jam të ju kallzua, mos i kallzoni kërkujnë. Hajde, shkoni video. Sa kalori ka e mujt me harxhu për vetëm 10 minuta me këto tegat 10 kg? Kena me mot kohën, edhe kohën, edhe kalorit nëpërmjet smartwatchit që ka kjo special për peshngritje, edhe kena me këshirë vetëm për 10 minuta sa kalori i harxhon që ke gjyksi. Kështu që e kena me shishen me ujë këtu, e kena ndru shishen me ujë, e kena më një tjetër që me pot ma shumë ujë për me pi gjatë ushtrimeve. Edhe me na, kena me bu ushtrimet, tana kena me pushu me seteve edhe që si gjanash. Kështu që jena pak regat se mo o të ardhë vjeshta e dimni, ja ka nisë edhe më ftof koha. Sa më lej, jeni të po kjo weightlifting, drita i pengon që, oke, okay, bëje zoom, po s'ka nevojë me bo zoom. Veç kena me prek start, edhe na vazhdojna këtu, edhe okej, okay, ja nisi, ta vazhdojna, bismillah. Ok, shkoj, seria e parë 12 copa, edhe më thëmë le, shkam du me thonë është që veç peshngritje, sklekat edhe sklekat për bark ose pompat, i kum kry ma herët jashtë kamerave, dhe më thonë ato nuk hynë challenge, dhe më thonë veç peshngritje 10 minuta, më do këtë e kum bërë një alarm, më s'ka bo fshas si të bo 10 minuta më hem cingru që pak pushojnë, që? Një minut, 5 kalori. Ok, besoj që pushum bolla. Katër, pesë, gjashtë, shtatë, tetë, nëntë, 10, 11, 13. A më thonë lloj kur bon ushtrimet, është sa ma mirë mi bo ma kadale të peshngritjet, që me pat efektit më të mirë. Edhe hekna na, ok, i shkoj tega. E hekna bluzën se ma unë nxe gjaki, ushtrojna pa bluzë. Uha! U kry! Inshallah na ban edhe alarmi, inshallah kena ditë me kurdis, që është duhet? Pim paguj. Do kemi eshta. Ma veç ke ka 600 ml ujë. Qënë? Qënë këta qëtu? Ndega, e murë potin të poshtë. Okej, 4 minuta e gjysë. I kena harxhu veç. Jep, s'ka. S'ka më kallzu se i kena harxhu, ishin në fund. Që për dhe është për këne janash. Këta s'di që po të emrin. Edhe i kena edhe këtu tre seria. Ka 12. Që do më thonë, gjysa e challenge të kry. 5 minuta. Okej, nuk e di pse qëta mu të ka shumë të lehta dhe meritoj nga veç 10 sekonda me pushu, po, okej. Hajde, bismillah, shkojnë edhe për një 12 seria. Hajde. 7, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Shkojnë me pak ujë. Tash ka kena me bu këto janë trane, po më ka lodhë krahët, dhe shumë pak pauzë kum bo. E për që ata, këto e kena veç ka 8, këtë serin, se njerë pa ta pauzu si kum bo moti. Oh, Pas një dëndimi që më pot, në dorë që kënejna, e kum nalë këtë farë ushtrimi, më pauzu një një muja dy, tash e kena nisa pet me këtë ushtrim, edhe jena të bo veç ka 8 copa, mos me munu vetën edhe qaq fort. Po u ka rikuperu veni, po edhe s'kam dhimbje, kështu që ma mirë është një 8 copa, 10, 12, plus 2 me bo. Uha! E lodha, shumë pak pushim me sete, po që ata, 8 minuta 35 sekunda, let's go edhe një minutë e gjysë, hajde, do më thonë, edhe një herë ka 12 copa kena me bu, edhe bonë 10 minuta, veç pak, pushojmë, pak pauzojmë. Edhe 10 sekunda. Ok, këto 10 sekunda. E shfrytëzojnë rastin me pushuve edhe ta në kallzojnë kamerë se sa kalori. By the way, dritë kënej, dritë kënej, më sa ka tu. Funksioneu alarm, ja? U kry. Veç pak ta bojna qështu. 10 minuta ushtrime, 55 kalori, 149, 150 ke zemra. Okej. Nuk është pak, do më thonë është një mesatare sa i përket edhe peshngritje, se me 10 kg, 55 kalori është gjo normale, do më thonë që përshtatet me peshngritjen. Kështu që më thonë më keni vetë edhe në Instagram, by the way, follow Hamza 205, linkin e keni poshtë në description, qysh po ki vullnet, veç të vetë qëto, eh? Qysh ki vullnet me ushtru, apo priton me ushtru? Jo, përgjigje jo, ku më këthuj mesazh direkt, po edhe me video pse jo. Jo, do më thonë nuk pritoj me ushtru, kam vullnet normal, edhe nëse pritoni ju, ju kisha thonë që pritesën, hekne anësh, sot është dita ma e mirë me fillu ushtrimeve. Edhe pse jashtë është të roshi sa të shmurët, po që mrejna me tega 10 kg, vazhdojnë ushtrimet. Edhe juve ju kisha thonë që mos i ndërprejnë ose nëse sa keni fillu hiq, startojani. Fillojani me ushtrime se kemi apo hajrin, ha? Edhe keni me më shkruajt në Instagram, valla hom s'ki po të faj, edhe një falënderim i veçantë shkon për Young Boci, my brother, se ne përshëndesim shumë, ku edhe ai më jep sugjerime, shka me po ajo, po edhe ka fillu një projekt, Gorilla, kështu që e përshëndesim shumë Young Boci. Ok, my family, kaq ishte sa i përket këtij challenge për 10 minuta, 55 kalori, është super normale, edhe unë juve ju tham që veç faleminderit që po më suportoni, faleminderit që e keni kështu videon deri në fund. Mos harroni me bo like, share, subscribe edhe shihemi në videon tjetër. Peace out!